sa shanse kemi të vazhdojmë të qëndrojmë në këtë Europian, të kalojmë në fazën tjetër? Po, shanset, si thonë nga sa i shpesh shpesh abdese fundit, e rëndësishme është që jemi në Europian, këtë gjëna i mundësuan të çunat me ato eliminatore, potencialin e kam pa tjetër dhe mendoj që do bëjmë mirë. E thashtë në përpara, besoj që kjo skuadrë në atë mënyrë, në atë paraqitje që ka bërë dyndesh e parë, për të faktin se unë me Italinë, më mendoj që i kemi të gjitha mundësit dhe potencialin që të bëjmë mirë ndeshjen e fundit me Spanjën, për të faktin që është shumë e vështirë, por mendoj që kur është kaq e vështirë dhe jemi të zhveshur nga emocionet, do ta kemi adrenalinën të jashtëzakonshme të lartë me tifozët e jashtëzakonshëm që ne po shkojmë çdo stadium siç e pam Dortmund në Hamburg sot, dhe ndeshjen tjetër besoj që do jetë një përkaje për t'i dhënë një spunto pozitive kësaj skuadre.